بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Përfillojmë këtë libër të vogël që quhet Katër rregulla për njohjen e shirkut ose Al-Qawaidu al-Arba'a li ma'rifati ash-shirk. Dietari i madh Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Ky është libër shumë i shkurt. Me pak fjalë, më duket. Mirpo me shumë dobi, sepse këtu shpjegohet, do thotë, njohja e shirkut, edhe mënyra për njohjen e shirkut, sepse njohjet e njerëzve janë të ndryshme, edhe definicionet që ka japin njerëzit për njohjen e tauhidit edhe pasuesve të tij, ose për njohjen e shirkut dhe atyre që kanë rënë ta, janë, do të thonë, të lloj-llojshme. Mirë po, njohja fes edhe rregullave të fes edhe normave që kanë të bëjnë me ta, duhet bazohet në baza forta, në Kur'anin edhe në Sunetin. Në përcaktë ky libër, megjithëse shumë i shkurtë, shumë i dobishëm, sepse jep një pasqyrë për njohjen e kësaj çështje madhështore, për njohjen e asaj që e kundërshton tauhidin. E tauhidi është esenca edhe baza e fesë dhe esenca për të cilën Allahu i ka kriju njerëzit edhe xhinët. Njohja e tauhidit bëhet me njohjen e, përveç, dhe më thënë që mësohet të uhidi, aj kuptohet edhe kur mësohet e kundërta e ti, që është shirku. Prej kësaj, dhe më thënë, prej përmbajtjes këti libri, kuptohet ose njihet vlera dhe rëndësia e ti. E këto katër regula, Shekhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, i ka marë nga tekstet e Kuranit dhe Sunnetit. Po gjithashtu edhe nga ajo, edhe nga ajo njohje që ka pas për gjendjet e Arabëve dhe Kurejshve në kohën kur ka zbrit Kurani, edhe kur ka bën davet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për në tauhid. Edhe këtu imami i da'wes selefie në këtë kohë, Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah, e ka fillu librin, sigur që e ka adet me të gjitha librat e ti, duke bo lutje për lexuesin edhe për kërkuesin e, ose në zonësin e bijes, edhe kërkuesin e hakut, edhe ati që do me mësu të uhidin. Për dhe thot, es elullah el kerim, rabbe el arshi el adhim, enje të vellake fit dunja vë lë akhira. Dhe më të në lut, Allahun fitnik, Zotin e Arshit të Madh, që të të mbroj në dunja edhe në ahiret. Wa en jegja aleke mubarëken ejnë ma kund, edhe të të baj të bekum kudo që të jesh. Wa en jegja aleke mimmen, edhe të të baj për atyre që, idha uqti e shëker, wa idha pëtuli e sabër, wa idha edhne dhe stërfer. Në tanë, për atyre që kur ju jepet një mirë, falenderojnë, kur ju vjen një sprovë, më bëjnë durim, edhe kur bëjnë në katë, kërkojnë falje, të këllohën. Fe inneha u la i thelaf, anuanu se ade. Dhe më thënë këto, katër pika janë felbi i lumëturisë. Dhe thëtë këtu, lutjen e ka fillu me të fjalë, që e lusë Allahun që të të mbrojt, ose të jetë mbrojt të jytë në dunja edhe në akiret. Sigur që dini, më thënë, kjo është një prej emrave të Allahut, ose përgjithësive të Allahut që e përmenë Allahu Kur'an, shpesh herë, si thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu waliyyul ladhina amanu, më thënë, Allahu është mbrojtësi ose miku i atyre që kanë besu, ju khrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, ai i nxjerr ata nga errësirat në dritë. Do të thonë, Allahu waliyyul ladhina amanu, do të thonë, Allahu është mbrojtësi i atyre që kanë besu. Ose në ajet tjetër ka thënë Allahu, dhalika bi anna Allaha mawla alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Do thënë Allahu është mbrojtësi i atyre që kanë besuar, kurse kafirët nuk kanë mbrojtës. Në surën Muhammed. Edhe ajetet tjera, do thënë ai njerëz të cilin Allahu e merr në mbrojtje,
Ai është njeri i shpëtum. Edhe si që ka thamë në fund Shekë Muhammedin e Dilohabi, se këto janë esenca e lumëturisë. Këtë adet që e ka Shekë Rahimahullah në fillimin e librave ti me lutje për atë që lexon, është pjesë menhegjit thirjes, menhegjit davetit edhe menhegjit mësimit, që është marrë prej Kuranit edhe prej sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Sepse dobija i bartët njerëzve, nëse ajo dobi, dhe më thënë, ose ajo barti e dobis, bëhet me mëshirë dhe me butësi. Si ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala duke ju drejtu për nga merit sallallahu alaihi wasallam, sebi ma rahmetin min Allahi, linte lehum. Më thënë, nga mëshira Allahut, ti u bare i but, ose, më thënë, i but ndaj tyre. Edhe kjo butësi, të cilën e ka pas për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ndaj njerëzve që i ka thirë në islam, Allahu të regon se është për shkak të mëshirës ti. Pra, sebi ma rahmetin min Allahi, linte lehum. Më thënë, për shkak të mëshirës të Allahut, ti u bare i but ndaj tyre. Walau kunte fadhan ghaliz al-qalbi lam faddu min hawlik. Më thënë, për sigur të ishe i ashpër, edhe me zemër të vrazë, ata du të ishin largu prej teje. Kështu e ka obligim ai njerë që do me omsu hajrin të tjerve, ai që do me omsu të mirën të tjerve, e ka obligim të amare shëmbëtyr për nga merin e ti sallallahu alaihi wasallam, për edhe udhëzimet Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili ka thënë për pejgamberin, ju ka drejtuar pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam me fjalët wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, do të thonë ti të kemi dërguar vetëm si mëshirë për botrat. Gjithashtu Allahu e ka përshkruar pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam duke thënë bil mu'minina raufur rahim. Do të thotë se ai ndaj besimtarëve është i butë dhe i mëshirshëm. Ibn Kaimi rahimahullahu ka thënë poezinë e ti të njohshme e nënije, duke e përshkrujt gjendjen e njerëzve të udhëzimit, edhe njerëzve të më tënë që mund t'i mësojnë të tjetë, me ata të cilët i thresin hak, ka thonë, vëgjë alli kalbike mukletejni kila huma, bil hakti fi dhe l'khalti basiratani, dhe thotë, bani me zemrën tënë dhe dysy, dhe me to shikoj me drejtësi krijesat, fëndhur bi ajni l'hukmi, warham hum biha, idhla të raddu me shi e të dëgjani, të të shikoj me syrin e gjykimit, edhe më shiroj me atësy, sepse dëshira e të gjithë fuqishmit nuk refuzohet. Dhe më thamë, nga njëna anë, si ka thamë Shekhu Themini, rahimahullah, kur flasim për sufit, më thamë në komentimin e librit Hamawije, të ibn Temijes, rahimahullah, ka thënë për sufit, për ata që janë plot me shirkë dhe me devijime, ka thënë me një aspekt, ne i urrejmë, sepse e kemi obligim me urrejt ata që e kundërshtojnë Allahun edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë pa, në aspektin tjetër, i në vjen keq për ta dhe i mëshirojnë, sepse ata në këtë dunja mundohen shumë, edhe përpiqen shumë, japin, dhe më thënë shumë mund, bëjnë i badet e kështu, mirë po, asë japi atyne mundeve dhe përpjekjeve nuk ka vlerë, edhe nuk ju bëndo bitë e ka lahu. Dhe më thënë, me një aspekt, i urejmë, kurse me një aspekt, i mëshirojmë edhe kemi keqardje për ta. Dhe më thënë, kitë kuptim, është fjala i bëm kajinit, kur thotë thëmë, dhurbjajni shukmi, orham humbiha. Dhe më thënë, në aspektin e gjykimit, duhet me drejtësi, si thotë në vargun e parë, me e bëma gjykimin dhe tyre me drejtësi, mirë po me i mëshiru, sepse, thotë, dëshira e të gjithë fuqishmit nuk refuzohet. Psa, pra, aja që janë të deviju ma ta, është përshkak se ashtu ja ka saktu Allahus, për në tala, me drejtësin e ti. Më të i thotë, وَنْذُرْ بِعَيْنِ الْأَمْرِ وَحْمِلْهُمْ عَلَى أَحْكَامِهِ فَهُمَا إِذَا النَّظَرَانِ. Edhe me syrin e urdhrit, edhe shikoj me syrin e urdhrit, edhe barti në dispozitat e Allahut. E këto janë dy shikime.
dhe më thënë të ndryshme. Se me një aspekt, dhe më thënë i jebë gjykim, edhe ki mëshirë për ta, mirë për në aspektin tjetër, me gjithë se e ki mëshirën dhe tyre, duhet me urdhru që ta pasojnë rrugën e drejt, edhe me i imponu, dhe më thënë që ta pasojnë udhimin. E më te i thëpë, وَجْعَلْ لِوَجْهِكَ مُقْلَتَيْنِ كِلَاهُمَا مِنْ خَشْيَةِ الرَّحْمَنِ بَاكِيَتَانِ. Më thënë, kjo është qëllimi, pëse përmendëm. Edhe bëni, thotë, në ftyrën tënde, dy sy, të cilat nga frika Allahu dhe të qajnë. Lewsha e Rabbu ke kun të edhëm mithlehum, fel kulubu vejnë e sabi i rrahmani, se sikur të kishtë dalë zotë i jetë, edhe ti të kishtë qenë sigur ata, sepse zemrat janë me zgishtave të gjithë mëshirëshme. Pra, do të me ditë se këtë udhëzim që ta ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, është vetëm dhuratë prej ti, edhe atë duhet me falenderu, edhe çdo herë prej frikës të Allahut duhet me qajtë, edhe prej dashurisë, do të thonë edhe falënderimin ndaj Allahut, për këtë mirësi të madhe duhet me qajtë. Mirë po njëkohësisht, këtë mirësi duhet me dëshiru edhe të tjerëve, edhe me obar të tinve me butësi edhe me mëshirë. Pra kjo është, sa i përket kësaj se Shekhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab, librat e ti fillon me dua, me lutje për ata që i lexojnë. Kjo të regon se ka mëshirë dhe ka kujdes që ka pas, rahimahullah, të më thënë që të jari e vërteta edhe udhëzimi së tilit njeri. Edhe pra që thotë, e lusë Allahun që të mbroj në dunja dhe në ahiret, edhe të bëj për atyre që, kur ju jepet një mirë, falenderojnë. I dha ua pri e shëkër, vë i dhe pëtulli e sabër. Edhe kur sprovohen me diçka, kanë sabër. Vë i dha edhe në bestëgëfër, edhe kur bëjnë mëkat, bëjnë i stikëfar, dhe më thënë kërkojnë falje të kallahu. Se thotë këto janë shtyllat, ose esenca, pra e lumëturis. Kuptat, robi në dunja është i obligum që Allahun me falenderu për të gjitha mirësit, të cilat nuk kanë numër që mund të përfshin dhe një kryes. Si ka thamë Allahun Kur'an, wa in të uddu ni'met Allahi, la të hësuha. Më thënë, nëse mundoheni, ti numroni të mirat e Allahut, nuk mund të përfshini të gjitha. Njohja e mirësive të Allahut është pjesë e falenderimit. Dhe më thënë, vetëm të njihet se Allahu është ai që ti ka dhënë ato mirësi. Ajo është një pjesë e falenderimit. Edhe kësaj i thuhet falenderim me zemër. E falenderimi gjithashtu duhet bëhet edhe me gojë, duke e shpreh, duke i tregu të mirat e Allahut, edhe duke ja përshkrujt Allahut ato të mira. Po, edhe me vepra, dhe më thënë duke punu në bindje ndaj Allahut, duke mos i përdor të mirat e Allahut për mi ba mëkat Allahut. Allah i ka urdhru në Kur'an dhe ka thënë, anishkur li wa li walidejk, dhe më thënë, të më falenderojsh mu edhe prindrit e tu. Edhe duke ju drejtu familjes Davudit, alayhis salatu wassalam, ka thënë, i'melu ale Davud e shukra, dhe më thënë, punoni o familja Davudit për falenderim. Pra dhe më thënë se falenderimi do të mu bo edhe me vepra, me pun. Në tjetër ajet, Allah i ka thënë, vë shkuruli, vë la të këfurun. Dhe më thënë, më falenderoni mua dhe mos më mëhoni. Pra, ose mos i mëhoni mirat që ja o kam thënë. Dallimi mes fjalës shukër, në gjuhën arabe dhe hamd, në më thënë duhet të përmendet këtu, për me kuptu, ose të cilat ne mundohemi mi përkëthi në gjuhën shqipe si falenderim edhe lavdi. Dhe më thënë, fjala shukër përkëthehet falenderim, kurse fjala hamd, lavdi, ose lavdërim. Edhe mes këtine ka dallim në gjuhën arabe, po gjithashtu ka dallim edhe në shëriat. Sepse shukri, ose falenderimi, bëhet për një të mirë që të është dhënë. Kurse hamdi, ose lavdrimi, ose përshkrimi i lavdis për Allahun, subhanahu wa taala, bëhet në secilën gjendje. Prandaj,
robi thot kur i vjen një emir, si na ka mësuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kur i vjen një emir thot alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Do të thon lavdia qoftë Allahut me dhuntitë të cilit plotësohen të mirat. Kurse kur i vjen një keqe, do të më thon alhamdulillahi ala kulli hal. Do të thon lavdia qoftë Allahut në çdo gjendje. Pra, falënderimi bëhet për të mira, kurse lavdia ose hamdi bëhet në çdo situatë. Shukr gjithashtu bëhet me ose falënderim, pra bëhet me gojë, me fjalë edhe me vepra. Kurse hamdi bëhet vetëm me gojë, vetëm me fjalë, edhe nuk bëhet me vepra. Edhe dallime të tjera që kanë përmend dietarët. Falënderimi me gojë bëhet sigur çka thash duke ja përshkruajtur mirësitë Allahut subhanahu wa taala. Do të thonë si ka thënë Allahu në Kur'an, وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Dhe më thënë, zdo të mirë, ose zdo dhunti që e keni ju, aja është prej Allahut. Edhe në jetë tjetër Allah ka thënë, يَعْرِفُ në نِعْمَةَ اللَّهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا. Dhe më thënë, i dinë mirësit e Allahut, i dinë dhuntit e Allahut, mirë po i mëhojnë ato, ose i përbuzin. Kjo gjendje, falëndërimi, është një gjendje ose një vepër të cilin Allahu e do shumë, edhe është gjendje e rallë të shumë të shumica e njerëzve. Si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, wa qalilun min ibadi ash-shakur. Do të thonë pak nga robërit e mi janë falëndërues. Kurse për Nuhin alayhi salatu wassalam, Allahu ka thënë dhurriyyat man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan shakura. Do të thonë ai ishte rob falëndërues. Edhe në tefsir është përmend se Nuhi alayhi salatu wassalam çdo herë kur ka hëngër një ushqim e ka falendëruar Allahun subhanahu wa taala, edhe kur ka pi një pije e ka falendëruar Allahun, edhe kur ka vesh një rrobë ka falendëruar Allahun. Do të thonë se cilën mirësi e ka përmend Allahun dhe ka falendëruar atë. Kuptohet se falënderimi ka lidhje me tauhidin, si ka thënë për çfarë, do thotë këtu Imami Muhammed ibn Abdul Wahhab ka përmend falënderimin në librin që sqaron për tauhidin. Edhe ka përmend se përveç kësaj, do të thonë lutje, thotë edhe Allahu të bashkë atyre që kur ju vjen një sprovë ose një sprovim, kërkoj dëmë thënë bëjnë sabër. Sigur, ka thënë për nga meri sallallahu alaihi sallam, aqe belli emri l-mu'min, inna emrahu kullahu khajr. Dëmë thënë, që diqme është gjendja besimtarit, sëpse gjithë gjendja ti është khajr, edhe në mirësi. Idha esabet husserra'u, alikum salam, idha esabet husserra'u, shëkera, se kane khajr Allah, dëmë thënë, kur ti vije një emir, aj falenderon, edhe kjo është mirë për ta. Wa idha asabathu ad-dharra'u sabara fa kana khayran lah. Edhe kur i vjen një sprovë ose një vështirësi, ai bën sabër, edhe kjo është mirë për ta. Wa laysa dhalika illa lil-mu'min. Edhe kjo nuk i takon as kujt tjetër përveç se besimtarit. Prova Allahu ju ka thu njerëzve të ndryshëm, edhe të mirëve edhe të këqinjve. Mirpo ato sprova që i jallëson mos besimtarve edhe atyne që i bëjnë mëkate Allahut subhanahu wa taala, ata janë për shpejtimin e dënimit në dunja, kurse dënimi i ahiretit është më i rëndë. Allah i na ruaj prej tij. Kurse robërve të mirë Allahu ju çon sprova për me pastru mangësitë edhe mëkatet që kanë, ose për me ngrit shkallëve më lart edhe në mesin e robërve të tij në dunja, po edhe në mesin e robërve të tij në xhenetin. Do të thonë pse duhet njëri me bë sabër ose me pas durim gjatë përjetimit provave, sepse duhet me ditë se çdo gjë që i vjen prej Allahut është vetëm për të mirën e tij. Qoftë ajo çështje të cilën ai e ndjen si të mirë në atë moment ose e ndjen si të keqe ose si vështirësi. Se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thënë inna Allaha idha habba qauman ibtalahum. Dhe më thamë, kur
Allahu e do një popull i sprovon ata. Femer rëdhje, felehu rrida, u e mënse këta fe alejhi sukht, në më thënë kush knaqet me ata që ja ka saktu Allahu, ati i takon knaqësia. Kurse kush hidrohet, ati i takon hidrimi i Allahut. Të nga meri sallallahu mësëm gjithashtu ka thënë, a'zamu nasi bela'en, el-embija. Në thënë njerëzit me sprova më të mëdha, janë pejgamberët, thumë el-emthel, fel-emthel. E më vonë ose më pastaj, më thënë, ata që më shumë ju në gjajnë pejgamberëve. Dhe thëtë, pejgamberët janë robrit e Allahut që Allah i do më shumëti. Edhe ata i kanë sprovat më të mëdha. E ata që ju në gjajnë më shumë pejgamberëve, dhe më thënë, janë ma afër dashurisë Allahut, edhe ata kanë sprova më të mëdha, pastaj ata që më pak ju në gjajnë pejgamberëve e kështu me radhë. Edhe duaja tjetër e tretë është wa idha adna bastaghfir, edhe kur do të thënë që Allahu të bafte edhe peatinëve që kur bajnë mëkat kërkojnë falje. Kuptohet se robi njeriu siç e ka kriju Allahu subhanahu wa taala është i dobët edhe harron shumë edhe i bën padrejti vetvetes, si ka thënë Allahu për njerin, innahu kana zaluman jahula, do të thënë ai ka qenë i padrejt dhe ignorant. Edhe në tjetër ajet, Allahu ka thamë, inna me tëvbetu ala Allahi, lillëdhine faalu suë bi gjehale. Dhe më thamë, tëvbe në pranon Allahu nga ata njerës që e bëjnë një të keqe me ignorant, pastaj, pëndohen shpejt pas bërjes mëkatit. Dhe më thëmë, së cili njerë kur bënë mëkat, është i njerant edhe është i padrejt dhe vetëvetës, i bënë padrejtësi vetëvetës. Mirë përket, dhe më thëmë, për kësaj nuk mundet me shpëtu askush. Por, a njerë të cilit Allahu i ka dhënë sukses, është njeri që mas bërjes mëkatit kërkon falje tek Allahu, si ka thëmë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, o njerëz, dhe më thani, tubu ilë Allahi, bëni tëvbe të këllahu, sepse unë bëj tëvbe gjatë ditës 100 herë. Dhe më thani, kjo është, edhe tëvbja, është një prej ibadeteve matë më dha, si kanë thonë disa peselefit, se asni ibadet nuk mundë të më krasu me tëvben. Sepse të gjitha ibadetet, kër i bënë robi, nëse ka për ulljen dhe Allahut, edhe në nështrim dhe urdrave të ti, në thënë këtë e kanë së tili një badet. Mirë po, në teube ka edhe një situatë tjetër, e cila është thyrja e zemrës për para Allahut. Dhe më thënë, për ullje më e madhe ndaj Allahut, për shkakt mëkatit që e ka banë dhe e mendon. Kanë thënë disa prej selefit, dikush e banë një mëkat, edhe për shkakt ati mëkatit hi në gjenet, kurse dikush bën një ibadet edhe për shkak të atij ibadeti hyn në xhehenem. Edhe i kanë thënë njerëzit si mundet me ndodh ajo? Ka thënë se kur dikush e bën një mëkat, e ka atë vazhdimisht parasyve të tij, edhe e mendon atë kur hyn e kur del, edhe kur shoqërohet me njerëzit e mendon atë mëkat. Edhe kjo ia shton për uljen, modestin, edhe në nështrimin dhe Allahut, subhanahu wa ta'ala, duke ju thi zemra dhe duke ju përull për para Allahut. Kurse, dikush që e ban një ibadet, edhe i pëlqen a ibadet, edhe e ka për parasyve atë gjithë herë, kur hi e kur dele, kur është me njerëzit, edhe për shkak të ati pëlqimit, i shtohet pëlqimi vetë vetës, edhe i rritet menja, edhe mendon se njerëzit janë matullt se aj, edhe se njerëzit duhet të shërbejnë ata, e për shkak kësaj, për shkak të kësaj mendimatësie, ai hi në xhehenem. Do më thënë, si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, nëse ju nuk kishit bërë mëkate, Allahu dhe t'ju kishte largu ju, edhe dhe t'kishte sill një tjetër popull, që bëjnë mëkate edhe bëjnë tëvbe. Do më thënë, kërkojnë falje të kallahu. Për qëpë, kjo lutje është një lutje shumë dobishme për së cilin njerë, kur ka thënë Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhabi, dhe më thënë edhe të bëftë për atyre që kur bëjnë mëkat, dhe më thënë që s'ka mundësi
me mungu kjo, se cili njerë bën mëkat, mirë po, për atyve që kur bën mëkat, kërkojnë falje tek Allahu. Edhe si që ka thamë për nga mëri sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adem e khatta, në thënë se cili biri Ademit, është gabimtar i madh, bën shumë gabime dhe shumë mëkate. Wa khairu al-khata'ina at-tawwabun, mirë po, më i mirë ndër mëkatarët, masi se cili është mëkatar, më i mirë ndër ata mëkatarë janë ata që bëjnë shumë tëvë. Do të thotë, këto, si ka thënë, waha ula'i thalath, anwanu sa'ada, do të thënë, këto tri pika janë shtyllat e lumturisë. Pra kjo është hyrja e parë që e bëjmë prej mësimit këtij librit, pra që janë katër regullat për njohjen e shirkut. Kjo është ajo lutja me të cilën e ka fillu Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, librin e tij. Edhe më tutje, inshallah, vazhdojmë edhe me hyrjen e dytë, mas ane me regullat që i ka përmend për njohjen e shirkut. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammed.